Nuk mund është me njoft. Edhe për ndryshe, unë jam konë deri shumë vonë, gjithmonë maca e ti. Se më ka thonë gjithmonë maca ja. Moca. Maca. A vazhdon me thonë alo? Ne, jo, e ka lënë pak. E ka një. Po doni pak edhe momente pak më relaksuese se Dashta të mënum, po, të mënum shumë. Me relaksu pak më. Edhe në politikë more ishe marakti? Une? Po, këngëtarja vetme që del haptas dhe thot jam me parti. Për shembull ti PDSH Partinë Demokratike të Kosovës. Po pse kush mundet me m'nal, mu mundet me ma nal mendimin. Jo, jo, po them, po një artiste mirë që po del haptas se do janë tinza dhe tana s'dalin aty me fol. Jo, unë jam me ata që kanë luftu për lirin tonë që na sot e gëzojnë. Gjithmonë. Edhe Dhe ata mendon që janë komplet PDK, ha? Jo, Ka edhe tjera ka. Këshyre, nuk, une edhe në PDK ka çka s'ka. Po unë jam veç pikërisht me ata që janë në Hagë, që po mahen padrejtësisht, edhe gjithmonë do t'jem, dhe nëse më ngojnë mu, edhe fëmija e mi kanë me konë. No, bravo. Po çka nëse realisht se ka dalë një farë një herë ka qenë një domethënë nëpër intervista që dikon ë presidenti Hashim Thaçi, ish presidenti Hashim Thaçi ka mbet pa domethënë avokati i tij nuk është pagu. Çka nëse kishin hi ata me kërku para, e shikon gjendjen ti realisht me ndihmu. Për zotin nëse i kishin lëshu, isha konë gjendje me dalë me lypë për ta. Për veti se kom bo, për ta isha dalë. Edhe Nga e mirë. Edhe nuk mundet me ma Inshallah kena kësi artista si ti dhe kësi njerëz. Jo, ka shumë, po besoj, po nuk kanë qef me hup karrierën e vetë për politikë. Dhe unë menoj që nuk jam të hup, po unë jam të kallzu që ato që ka unë e një në shpirt. Nështë aty të lidhë edhe për shkak babës që e ke posë të burgosur politik edhe je rrit me një frymë patriotike no, atdhetare edhe... Unë jam rrit me një familje patriotike. E vërtet. Që baba jam prej sa qika jam tash që është, ja ka nisë mu marrë me u kon ilegale, jam rrit në atë frymë edhe po menoj që ajo që une e tham, nuk e tham krejt rastësisht. Se është fryma cilën unë jam rrit. Edhe unë menoj që edhe fëmija e mi, po rritën në frymën... Absolutisht. Normalisht. Tradita vazhdon. Po. Dhe me thonë për ndryshe je fanse e Hashimit. Në fanse e Ish president. E Hashimit e Kadris e... E gjithë atyre që... Po, po çka se s'po guxoj fort më të prek, se po të nda po... po.